Assalamu alaikum, lusë Allahun t'jeni të gjithë mirë. Ishte djalë afërsisht në të 30-tat. Njëri i përkushtuar, njëri i devotshëm, falte namaz dhe shumë i rregullt. Ditën e xhuma, lahet, vesh rrobat më të mira, parfumoset dhe niset drejt xhamis. Shkon herët, fal namaz dhe nis të lexoj Kur'an, derisa imami ngjitet në mimber. Më pas, pra, kur u ngjit imamin mimber, e merr mushafin që kishte ja jep atij që kishte më pranë, thot vendose nëse ke mundësi në raft. Ndërkohë, thot ky i ri, mbështeti kokën e tij te këmbët dhe vetëm kur i dëgjuam një zë, thot nisëm ta luajmë por pa ndjenja. E morëm, thot, shkuam tek frigoriferi që është në xhami, i hodhëm ujë, përsëri nuk reagoi. E çuam në spital, thot, na tha mjeku, ky ka afërsisht 10 minuta që ka ndërruar jetë. Subhanallah. Përfundim në xhami. Shkoj herët, fali namaz, lexoj Kur'an, duke dëgjuar hytben, ndërron jetë. A ka ma mirë se sa njeriu të ndëroj jetë duke ju bindë Allahut lartësuar. Prandaj, njeriu vazhdimisht duhet t'i bindet të madhit Zot, duhet t'i përkushtohet dhe t'i zbatoj urdhresat e Allahut lartësuar, sepse asnjëri nga ne nuk e di se kur mund të ndëroj jetë, nuk e di kohën se kur i vjen vdekja, sepse vdekja nuk pyet njeri. Meleku i vdekjes nuk të pret, nuk të pyet. Prandaj, duhet që besimtari vazhdimisht t'i bindet Allahut lartësuar, vazhdimisht t'i zbatoj urdhëresat e të madhit Zot, dhe t'jemi të përgatitur për takimin, për daljen para Allahut lartësuar. Lutë Zotin e gjithësisë që t'na e mundësoj, kur të ndërrojmë jetë, të kemi një përfundim të mirë. Amin.